Vijojnë investimet në fshatin Leshkë të komunës së të Arcës. Banorët e kësaj lagje në të Arcë kanë mirëpritur iniciativën për rregullimin e rrugës së tyre. Mjetet janë siguruar nga komuna, ndërsa rrugën do ta ndërtojnë vetë banorët. Shpresojmë se do të grumbullohen mjetet të mjaftueshme dhe për një kohë të shkurtër do të përfundojnë punimet në këtë rrugë, e cila deri tash ka qenë me balë dhe ka krijuar problem për kalim. Për kryetarin e komunës së të Arcës, Isen Asani, për këtë farsë të dytë është rregulluar vend kalimi përkombësor dhe është realizuar bazuar në plan programin e komunës për këtë vit dhe me këtë vazhdon lehtësimi i komunikacionit rrugor. Para një jave përfundum me rrugën kryesore prekje xhamia e përme në drejtim të rrugës regionale Tetovë-Fjazhinës dhe tash jemi në rrugën e ditë me vendosjen e begatonave në këtë lagje konkretisht dhe në bazë të dhënave neve që i posedojm në këtë rrugë dhe në segmentin poshtë kap një gjatësi mbi 1 kilometër, kështu që edhe në bazë të sipërfaqes edhe do të kalohet mbi 2000 metër katror. Kohë më parë është asfaltuar rruga që kalon përmes këtij fshati me mjetet nga banka botërore, kurse tani janë në vijë me sipër punët rreth rregullimit të kanalit të këtij fshati. Banorët e fshatit Leshkë janë shprehur të kënaqur me këto investime të komunës.